Ky rrjet kablosh elektrike ndodhet në pallatin përballë vendit ku fillon rruga Justin Gadod në lagjen 3 Heroj në Shkodër. Kablot dalin nga kabina elektrike në katin e parë të këtij pallati dhe lidhen me sistemin e shpërndarjes së energjisë elektrike. Në kushtet aktuale, ato janë lënë jashtë çdo masë sigurie teknike në një zonë ku qarkullojnë qytetarët të gjithë moshave, veçanërisht fëmijët. Kablot përbërnë një kërcënim serioz për jetën e qytetarëve pasi u mungon mbrojtja e nevojshmeve teknike, jo vetëm kaq, por dhe rrjeti kablor në shtyllat elektrike në këtë zonë paraqet rrezik. Kompanitë private si në shumë zona të tjera të Shkodrës kanë shfrytzuar sistemin e shpërndarjes së energjisë elektrike për linjat e tyre të telefonisë, internetit dhe sinjaleve televizive, duke shtuar ngarkesën dhe rrëmuin e kabllove ajrore. Pamjet e filmuara nuk janë nevojë për koment për sa i takon rrezikshmërisë që është krijuar për jetën e qytetarëve, pasi e tregojnë qartë situatën dhe problematikën. Kjo është një zonë mjaft e populluar dhe me lëvizje të shumta gjatë 24 orëve, shkabën të domosdoshme ndërhyrje në OSH e Shkodër për sistemimin e rrjetit që administron dhe përpara ndalimin e rrezikut ekzistues. Në qytetin e Shkodrës ka disa vatra të tilla të rrezikshmërisë së lartë për qytetarët, ndër kërkohet një zgjidhje përfundimtare të japi fund kësaj gjendje.